A e dini që në Suedi po organizohet kampionati i seksit? Çfarë? Jo, nuk e di. Ata thonë, mos u merrni me sport, po merruni me seks. Se nuk jam për kësaj anë. Po pse si e bëhet sport që ju? Ike se kam ha tjera bëj. Pret ko atë rinje. Çfarë? Po mirë është me bën seks. Aha, nuk... me lën sportin e? Tash më po ti. Apo thuj edhe seksi biçim sporti është. Sport është, pse është sport? Po, më mirë seks apo sport? Ja, yeah, më mirë seks. Ja, pala. Pas ke shëndime. E vetë një gjohë që nuk do gara. Nuk do gara? Nuk do gara. Se? Se është e omel. Është e omel edhe gjohë për qef, nuk do gara. Që të komentojme? Ato që janë tri të bëjë seks. Ato që janë dvjet. Njëtit e gara për shepu se kanë aktivizu gjithë lojët e moshave. Ne kemi zgjedhur jo vetëm të fortët, por dhe një shpërndarje profesionesh, moshash. Jo, i e muj, a i e më vita. Shajna që më vjenjë, mërë amani. Wow, fësë wow. Kif. Jemi zemër i kini reo gabim. Qërë to? Qa si pjell mija, po mirate. Jeshtë më lore. Por, thonë, mos bëni sport, po bëni seks. A je, apo si? Edhe jem, edhe shem. Edhe seksi një loj sporti është për shëndetin e njëri, o të miri bën. Do hyjeti në garë për shëmbu? E lubrifikon. Jaft. Trupin e njëriut. Jaft, thash. Do futeshe në garë tip? U t'i shandi? U se ka moshën akoma tani. Në garë më futë në juve. Mirë, i mbatër janë, po pratë garë nuk e bëjdo tani. Pak i lodhë. Ja, me ato nuk merëm i ne. Si? Që ka në to? Oho. Qërë test është me bo? Jo testet o shpirë to seks, seks. Teks? Jo teks o zemra. Seks, seks. Nuk një gjënë. Seks. Se di, nuk e... Dashuri, dashuri. Lëmë për plema, për kokte. Tani, kulu krevati. Njeri u bënë ato që ka nevoj për të. Aha. Nuk hanë ato që i përosit ti. Dhe i thonë njerëzve... Shishi, po, i thonë njerëzve, mos u mërni me sport, po boni sa më shumë seks. Po sepse t'jep rullë seksit, t'jep... Të bën më të fuqishëm, më të... Jepi, rini, jepi! Ku të bën më fuqishëm? Si ku të bën fuqishëm? Ku? Cilën pjesë të zhvillon më shumë? Të gjitha, të gjitha. Mënd të zemre të gjitha. Ka që pak? Unë i thasht të gjitha. Pas ke thënë të gjitha? Kështu? Të hyjeti në kampionat, mo! Po, të bëhet të dohi. Pa tjetër, po. Me dhimje, por... Me dhimbje. Po. Ti s'ka fut njëri për hallat. Jo, nëse duhet që do të futem edhe unë, jam plotësisht dakord. O ta un ça zemrë. 7. Profesor, po unë isha përgatitur. Ta vura gjashtë. Nuk kuptova sekt çka do të thon. Me po. Dashni pra. Jo, se pas të koptuar me gjesin. Seksi është fjallë internacionale, më shpirë të zi, thoni unë në Austri. Sport, unë e për sport. Hajtë, bare ma, jam i nërshëm, thot, po pyrë ku shfarë për ty. Këtë janë shenjat e fundit, zemra ime, këtë janë shenjat e qametit, po. O, haki ma, qpret, tunde njëherë nga themelit. Gjene e ndjallë dëri. Unë nuk e kuptoj pëse ke marë ka qërën. A smerë me këtë punë. Se? Jam bërë i vjetër, ne? Po shpirto si e komenton, dhe asho ty shti të bëhesh pjesë e kampionatit. Po jo, se dim... E nëjse kjo s'ka rëndësi. Ua, sa mirë! Kur moj dhe shvillot në Shqipëri? Jo vetëm së ti. Ua, është i gjoj shumë e mrekullushme, se dhe të qliron gjithë domarët. Ka që shumë të pëlqenë? Po! Do hyjeti në kampionat, për shumbull? Po unë hynë kampionat me burin. Dhe fitojshe? Kupën me burin takmi prezës, po thonë ato me kompjit. Time dhe mund ta fitoja, po jam e... Qa do bëje ti ta fitoje? Kur ta fitomim, do festomim. Unë ta themë për qene, nuk e ti në javlenë, në shte vërteta gënjen, unë dua. Filoje gjitha si loje, nuk e ti si do shkoje, a me ato mbaroje. Ti do.